Po tregona ma shumë për komplet angazhimin familjar që keni pas në klubin e futbollit të vllaznimit, po jo ndoshta edhe në vetëm në futboll. Po, rasti kur e majnë mend që jam kohën fort i vogël. Unë për krejt fëmijëve të agjëve, të hallave, jam fëmija ma i vogli, do më thonë, për djemve. Edhe në kohën kështu si ma i përkdhelen, ma... Je konë ma i vogli edhe kanë këshyrë pak ma shumë se që vdashtë. Ogja jam, Ogja Bajram, e ka mojt vllazimin për 20 vite rresht. Prej kohës që okupimit, e deri në vitin 2007. Ka mojtë në kohët më të fështirat edhe më të ronat sportit Kosovës, do më thonë këta besoj që nuk o thonë vishonja, po thonë krejt kusha kanë gjoft, o gjën tamë. Edhe automatikisht ja ka njës ajo ndjenjen e ekipu dashnia rrithet ku o gjë adë më mu këto adë edhe si qonë të ogjës, do më thonë, fillova me ndjek. Ta shtep si fmi ku tjetë do këtë lezet. Se për shembull bike me atë presidentin e Prishtinës, presidenti Dritës, presidenti ekipeve tjera, janë konë... Besa, Trepqa, konë një nivel tjetër liga dhe shikus. Edhe automatikisht e merra ndjenjen që nuk mundet me të largu më pi trupit. Edhe në qofë se do me largu, nuk e kitë kohë. Edhe me dashtu s'me shku për shambull me najlojnë të nama... Edhe që kjo dashnia për vllaznimin ka fillu mas pore për Ogjës, do më thonë që nga kanë grej me veti, edhe nuk ka që shumë marru mua, se jarë.